Halo, pe provu një ploka tje e mgin. Në Kosovë me e mgit, livruj në orët. Jeto, jeto. A pet povësha nga zit. Zahiri atë ditë mi ka dhonë dikon 40 mark. Dhe të sak apë ja dërgën Sheqiru Hornit, se ishi burgoshin për Zharevc. Motra ti shkon vizite, s'ka pare me vizitu. Pasi une kisha një raport shumë tafërt me Ilir Kunushecin, edhe une në atë moment ju mi dhrua, ju më qunë kom, kom thonë dërshira jeme, me modhe dhe tishte në gjëkot, që Zahir Frazite tishte gjallë me ta thonë përqicin. Në aksu, kështu i the? Zahir Frazite, oh, ku ta gjejnë fjallë në rallë. Parën dit ka vrojë të konë të vërvejet, pas ta ishin qdo dit vrojshin ka 50, ashtu qysh i atakojshin me full shqip, me prish shqip edhe me mujt me dhonë ndime apo me dhonë shërbim qytetarë që ka orë të. Valohi, a shonë si doktorës po të besoj? Valohi, ne em qizë besoj... Kështë i besëm këtina? Qizë besoj burë me reprovo është atë që në hangë. Sej olarak amilat se ilë në zbëgjumës? 5.000. 5.000 operacione, dherim e tash. Kërësisht në këtë drejtim. Obezitetin me trajtu. Obezit olarak. A dhe që një unë në kakaj Gjermanit, po këj tjetëri burë? Ja, tjetëri. Ja, këmë këmë kontribu që dojë. Shia kur në gjë, zemën të dhe. Ishkë lëve, a? Kura i, jo, na im këty na hera, din kur kish qef, a i fish klojke. Kur kisha qef, unë ja bëjsh, a më ga fish klove, e? Jo, jo, me t'haj. Ja tha më sa nëzër, tha sa se pidohonin. Ode, kirin ma qëtrej diamanta fustanin. Ore në leksën dhe pushin me ke plajji. Ket një komplek zemër për t'i zbët nami. Ka një herë dashnia, po qëti kamera.